Çfarë ndodhi në të vërtet me Elisa Lam? Si u zhduk trupi i saj? Më 19 shkurt 2013, të ftuarit në hotel Cecil në qendër të Los Angelesit, u ankuan për probleme me ujin, ujë me ngjyrë kafe, që kishte një shije të çuditshme. Kur stafi i hotelit shkoi në çati për të kontrolluar rezervuarin e ujit, zbuloi një mister që deri më sot ka mbetur i pazgjidhur. Brenda depozitës ishte trupi vdekur dhe i zhveshur i 21 vjeçares Elisa Lam. Por si përfundoi ajo atje? Para kësaj, Lisa u raportua e zhdukur për javë të tëra. Për herë të fundit, ajo u pa në një video brenda hotelit, duke bërë lëvizje të çuditshme dhe anormale. Ashensori besohej të ishte pamja e saj e fundit, ku ajo u pa duke u fshehur. Apo përndiqej ajo nga dikush? Pse rrethanat që çuan në vdekjen e saj mbeten të panjohura? Megjithatë, ne ende po përpiqemi të kuptojmë se çfarë i ndodhi asaj në të vërtetë. Por përpara se të fillojmë, nëse je i ri në kanalin ton, të ftoj të abonohesh duke klikuar butonin e kuq subscribe. Gjithashtu të ftoj të bësh pjesë e komunitetit ton, duke na ndjekur në rrjetet tona sociale, si Instagram, Facebook dhe TikTok. Tregojini miqve tuaj për ne këtu. Ka gjithmonë vend për një më shumë. Elisa Lam, zhdukja misterioze e vajzës që tronditi botën. Më 19 shkurt 2013, një studente 21 vjeçare kanadeze e kolegjit, e quajtur Elisa Lam, u gjetë mbytur dhe lakuriq në një depozit ujë në hotelin famkeq Cecil në Los Angeles. Ajo qëndronte vetme në hotel që nga 26 janari 2013 dhe u pa për herë të fundit atje më 31 janar. Deri më sot, askush nuk e di se si saktësisht vdiq Elisa Lam. Çfarë ndodhi në të vërtetë me Elisa Lam? Para vdekjes së saj, Elisa Lam ishte në udhëtimin e saj e vetme rreth bregut perëndimor. Në 26 janar 2013, ajo mbërriti në Los Angeles me trenin Amtrak nga San Diego dhe po shkonte në Santa Cruz si pjesë e udhëtimit të saj. Udhëtimi supozohet të ishte një largim nga studimet e saj në Universitetin e British Columbia në Vancouver, nga ku ishte me origjinë. Që nga fëmiria, Elisa Lam kishte një çrregullim bipolar, e cila shkakton ndryshimet pazakonta të humorit, energjisë, nivelit përqendrimit dhe aftësisë për të kryer detyrat e përditshme. Ajo ishte duke marrë ilaçe për këtë. Prandaj, familja e saj ishte kujdesshme që ajo të mos udhëtonte vetëm, por studentja e re, Elisa, ishte vendosur të shkonte vetëm. Si kompromis, ajo u sigurua që të kontaktonte me prindrit e saj çdo ditë të udhëtimit, për t'i bërë të ditur se ishte e sigurt. Për këtë arsye, prindërve të saj u duke pazakont që ata nuk morën asnjë telefonat nga vajza e tyre më 31 janar, ditën kur ajo kishte planifikuar të dilte nga hoteli i saj në Los Angeles. Prindrit e saj kontaktuan departamentin e policisë në Los Angeles. Policia kontrolloi ambientet e hotelit, por nuk gjeti asnjë gjurmë të saj. Gjatë hetimit, policia mësoi se ajo, në fillim, jetonte në një dhomë të përbashkët me udhëtarët e tjerë, por më vonë me një ankesë të shokëve të saj të dhomës, që specifikonin sjellje të çuditshme, ajo u transferua në një dhomë personale. Pas kësaj, askush nuk e pa më atë. Më 15 shkurt 2013, dy javë pas zhdukjes së Elisa Lam, Departamenti i Policisë në Los Angeles publikoi një video survejimi nga hoteli Cecil. Kjo video survejimi u bë virale në internet dhe të roqi vëmendje në mbar botën për këtë rast të humbur të Elisa Lam. Në videon e publikuar nga Departamenti Policisë në Los Angeles, Elisa Lam mund të shihet duke hyrë në ashensor dhe duke shtypur të gjithë butonat. Ajo hyn dhe del nga ashensori, shikon anash drejt korridorëve të hotelit. Para se të largohej plotësisht nga ashensori, ajo shikon ashensorin për disa herë të tjera, duket e friksuar, sikur dikush po e përndjek. Të gjitha këto sjellje janë çuditshme dhe anormale në të njëjtën kohë. Shumë teori evoluan me veprimet e saj në videon e vëzhgimit publikuar nga Departamenti i Policisë në Los Angeles. Në njëra nga skenat, Lam po vepronte sikur të vraponte dhe të fshihej nga dikush dhe gjithashtu mund të shihej duke bërë gjeste të ndryshme të dorës. Por
Çfarë ndodhi me Elisa Lam atë ditë? Megjithëse hetuesit nuk kanë ndonjë dëshmi përfundimtare ose teori të saktë se çfarë ndodhi Elisa Lamit në hotel atë ditë, ata përmblodhën tre mundësi. 1. Ajo po përpiqej të merrte një ascensor për të shpëtuar nga dikush që po e ndiqte në atë kat. 2. Ajo ishte në ndikimin e ekstazis ose ndonjë droge tjetër. 3. Për shkak të çrregullimit bipolar të saj, ajo mund të ketë përjetuar një episod psikotik. Por, si u zbulua trupi Elisa Lam? Më 19 shkurt, 2013, një nga çiftet e ftuar në hotel u ankua tek stafi për ujin. Ata u ankuan se uji që del nga rubineti është në ngjyrë kafe, ka erë dhe shije të pakëndshme. Stafi u ngjit në taras dhe ndërsa kontrollonin depozitat, stafi pastrimit gjeti një trup të zhveshur të njerëzit brenda në ujë. Pasi rishikuan trupin, ata kuptuan se trupi i përket Elisa Lam. Po, çfarë e bën çështjen Elisa Lam një mister të pasgjitur? Policia kreu një hetim masiv në mënyrë të përsosur, por nuk arriti të provojë se si Elisa Lam arriti të ngjitej në tarac, në zonën e kufizuar pa shkaktuar asnjë alarm. Dyert e taracës janë të kyçura me çelësa dhe kod kalimi nën siguri të rrept. Dhe qasja është e kufizuar vetëm për stafin e hotelit. Pra, si përfundoi ajo atje? Pas vdekjes së Lamit, llogaria e saj në Tumbir vazhdoi të postojë fotografi për muajt e ardhshëm. Telefoni i saj nuk u gjet kur. Ekspertët besojnë se Lam vendosi disa nga fotot e saj në publikim automatik, gjë që i lejon përdoruesit të planifikojnë postimin për ta publikuar atë automatikisht. Çfarë vendosi raporti autopsisë se Elisa Lam? Në të fundit, Departamenti i Policisë në Los Angeles e mbylli këtë rast duke deklaruar atë si një vdekje aksidentale, duke u mbytur. Raporti gjithashtu renditi çrregullimin bipolar të Lam si një faktor që kontribon, por jo një shkak të menjëhershëm të vdekjes së saj. Këtu keni një kopje të raportit original të autopsisë së Elisa Lam. Nga ana tjetër, raporti toksikologjik i Lam nuk gjeti asnjë shenjë të dehjes nga droga ose alkoli. Motra e Lam i tha policisë së Los Angelesit se Lam kishte marrë 4 lloje të ndryshme ilaçesh për trajtuar çrregullimin e saj: një ilaç kundër depresionit, një antikonvulsiv, një stabilizues antiepileptik dhe humorit, dhe një tjetër që motra e Lamit nuk mund ta mbante mend. Ndërsa ekzaminuesit mjekësor studiuan Lam për gjurmët e ilaçeve, ata thanë që analiza e tyre ishte e kufizuar, sepse ata nuk kryenin analiza gjaku. Shumë besojnë se rezultatet autopsisë se Elisa Lam nuk ishin përfundimtare dhe duheshin shumë teste në lidhje me këtë rast të rallë të vdekjes. Çfarë fshehet historia e hotelit Cecil? Jo shumë kohë pasi hoteli Cecil në Los Angeles u hap në vitin 1924, një mysafir kreu vetvrasje në njërën nga dhomat e tij, duke filluar një varg dekadash të vrasjeve, vetvrasjeve ose vdekjeve të tjera të pashpjegueshme në hotel. A është një rastësi e thjeshtë apo ekziston një forcë erët në themel që lidh së bashku këto incidente të liga dhe drithëruese? Polemika vazhdon akoma. Tmerri në hotelin Cecil është një seri televizive bazuar në të gjitha këto incidente të çuditshme që ndodhën në hotelin, që ka fituar popularitet të madh dhe është vlerësuar shumë nga recenzentët. Lini komentet tuaja për këtë video. Gjithashtu na e bëni me dije se çfarë video do doni të shikoni në vazhdim. Na jepni një like për këtë video dhe klikoni butonin subscribe. Por mos harroni të klikoni ikonën e ziles që të njoftoheni të parët për video tona të reja. Ne ju premtojmë se do të jetë vërtet një eksperiencë mrekullueshme. Shumë video të tjera interesante janë duke u punuar. Tregojuni miqve tuaj për ne, këtu ka gjithmonë vend për një më shumë. Dëgjohemi në videon tjetër.